21 janari, turp historik për kompin shqiptar, avokat Ngjela shpërthen ndaj Berishës. Për herë të parë në prokurorinë e posaçme, Sali Berisha ishte dje në SPAK për të marrë në pyetje lidhur me aferën e privatizimit të kompleksit Partizani. Pasi doli nga SPAK, sulmoi prokurorinë e posaçme duke i quajtur grupi strukturuar kriminal. Berisha nuk respekton shtetin, SPAK është organ kushtetues. Kushtetuta ka dalë me 120 deputet që do të thotë për SPAK ka votuar dhe Sali Berisha. Pse votoi, nuk jam bante të dilë të kundër. Kur ke votuar në parlament, pse del dhe thua është kjo me popullin totalesh apo me veten? Komenton avokati Ngjela në një intervist televizive. Sa i takon dosje së 21 janarit, a i tregon. Le të vazhdoj 21 janarit se uvran njerës, ishte turp historik për kombin shqiptar. Uvran persona të pafajshëm, një prove re, hap gjyqin. Uvran nga shteti. Të dim kush janë fajtorët, të zbulohet e vërteta.